Duke qenë se jemi në muajin e Ramazanit, çfarë kuptimi ka fjala inshallah? Inshallah thot Zot besimtar. Çfarë them? Po, ka që kuptim, inshallah është. Më në kuptim e lafe turqe, turqisht, ose arabisht. Që thëmë tjetër? Po të hijonë një. Po të hijonë që të thëmë këte, që fuskot. Inshallah, inshallah, o zonë mërë në rujtë, se. Në rujtë zoti. Inshallah. Mirë. Mirë. Inshallah bëhet më mirë. Për mirë. Inshallah do të them në si ta them se jam edhe unë agjenush me sot. Po faleminderit. Inshallah, inshallah është fjalë tu, është fjalë arabe që Allahu inshallah na mbroft. Të me këtë prizëm e shohun. Allah jas si di fare këto as merren fare me këto. Unë jam vetë ateist. Nuk besoj të fe. Inshallah, inshallah i lutër Allahut, Zotit. Inshallah bëhem më mirë. Po një fikë të kujtohet më specifik apo jo? Bëhesh më mirë, inshallah. Po të përgjigjem. Inshallah për mua e për ti për çdo njeri. Ne jemi shqiptarë me gjitha, ne musliman jemi po. Po jemi njerëz pa fe. Se si jam me kisa, të kryemi lidhje, kemi rritur. Një në regu, apo të gjinjeva. Ramazan, e di që dhëtë për mua, të shkojnë të gjallusën tërë, në ngordin. Ramazan bërën që ka paran. Kur punoj për ditë në ndërtim, po se nga s'punoj dhëtë, s'majtë dhëtë Ramazan, se me dhëmë pa bukë. Në regu, jo gabim është, se një gazetara, bravo, ju bërën programin tuaj, po edhe më bërën punëtime. Ta si u shtratë vëzën time vetëm, për gjithësi. Por që sot të bërë përshumë se desa, smunta. Po Ramazani dhe ka ore që fute që banë, a i që ben fed, do më thënë dalime raciste, a i do vrarë, se gjithë jemi i robës. Zotë, sa zotë janë të pështu, se i gazetarët jesë gjuar ti, e unë gjuar janë, sa zotër kemi këtu, si i planet, atës do të thotë ka orë katolike që banë edhe musliman. Këto janë interesa paraje, në regullë. Kjo është feja, feja për qaj popullin. Zotë është një për gjithë. Inshallah bëhet. Se dhja, Allah o t'i drejtojë. Si? Fela inshallah, që do dhe ka? Fela inshallah. Po, i gjullu për kjale zotit. Si? Gjullu për kjale zotit. Kjale zotit që i lutësh për. Inshallah për një mëshirë, se të qatë. Do zoti, themun, inshallah, do zoti.